e cila të përshëndes kur pritet të nisë mbledhja e Këshillit Mandateve për të vendosur për fatin e ish-ministrit Arben Ahmetaj. Këshilli për rregulloren, mandatet dhe imunitetin ka parashikuar mbledhjen në orën 16 pasdites me kërkesë apo me urdhër të kryeparlamentarit Linda Nikolla. Do të jetë një mbledhje mbyllur sepse SPA ka kërkuar të jetë e tillë për shkak të fakteve hetimore që janë sekret dhe që nuk duhet bërë me dije për publikun. Aktualisht që po flasim është e paqartë nëse Arben Ahmetaj do të jetë personalisht për të mbrojtur në komision apo do të përfaqësohet nga avokatët e tij mbrojtës. Gjithsesi, për shkak të atyre që e thash, elementëve hetimor që janë sekret, kërkesa e prokurorisë plot nuk ju është dhënë të gjithë deputetëve, pasi jo të gjithë kanë certifikat sigurie për të ruajtur sekretin. Disa prej tyre e kanë marrë sepse kanë të certifikat dhe kanë dhënë nën shkrimin për të mos e publikuar atë. Gjithsesi, ABC News e ka siguruar dosjen, por për t'ju bindur urdhit prokurorisë ne nuk mund ta publikojmë atë sepse përbën sekret hetimor, por mund të citojmë disa raste që përbëjnë në mënyrë të përgjithshme gjetjet e prokurorisë pse ata e fajsojnë Arben Ahmetajin për 3 vepra penale. Sa i takon veprës më të rënda, sa të korrupsionit pasiv të janë të gjetur në të paktën 6 raste sipas SPAK-ut, bëhet fjalë për disa shitblerje fiktive që SPAK dyshon që Ahmetaj dhe bashkëshortja e tij, ish bashkëshortja në fakt, kanë bërë duke përfituar para nga dy pronarët e inceneratorëve, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Njëkohësisht, faktohet nga SPAK se një vilë në Hamallaj i është dhënë bashkëjetuesës aktuale të Ahmetajt pikërisht nga këta dy persona. Njëkohësisht, ka fakte dhe prova se udhëtime, pra bileta dhe pagesa hotelesh janë kryer nga këta persona për në favor të Ahmetajt dhe ish gruas së tij. Dhe njëkohësisht ka edhe elementë të tjerë që si për shembull siç është rikonstruksioni i një banese që është në pronësi të Ahmetajt të jetë bërë përmes faturave të paguara nga pronarët e inceneratorëve. Kjo sa i takon po themi ekspozimit të 6 episodeve të përgjithshme për korrupsion pasiv që ka evidentuar SPAK-u. Lidhur me veprën tjetër të mos deklarimit të pasurisë, bëhet fjalë për një vilë në palas në Bregun e Jonit, ku rezulton si pas SPAK-u të jetë në emër të dikujt tjetër, por që SPAK ka vërtetuar si pas ti nga dënat tjera se vila praktikisht është pronë e Zotit Ahmetaj. Njëkohësisht, ai akuzohet edhe për pastrim parash, pasi presupozohet që gjitha këto para që janë lëvizur dhe manovruar me skema fiktive janë para të pista, pra para që bëre nga korrupsioni. Ndërkohë, në konkluzionet e përgjithshme, SPAK thot se pavarësisht se ish ministri i financave dhe ish zëvëndës kryeministri nuk ka firmosur drejt për drejt për inceneratorët, a i ka bërë veprime ose mos veprime për të ndihmuar të proces. Dhe duke referuar fakti që me këta dy persona, Mërtirin dhe Zoton, ka patur shpërblime financiare si pas SPAK-ut, krijohet bindje arsyeshme se a i ka qenë përfshirë të skema korruptive. E si onan këtë sot vendos sot. Po, e si unë ndjesë që të ndërpres. Nëse mund të kesh siguruar informacione lidhur se ku ndodhet Arben Ahmetaj dhe a ka reaguar ai pas së gjithë të akuzave? Jo, nuk ka pasur një reagim nga ana e tij, sikundër se nuk pavarësisht po themi aludimeve të ndryshme se ai është larguar nga Shqipëria, avokati i tij mbrojtës është shprehur se ai është në Shqipëri. Por do ta shohim sot në orën 16 nëse ai vjen personalisht për të mbrojtur në komision dhe çfarë ndodh mëtej. Nëse ai nuk vjen dhe avokati i tij mbrojtës thotë që është në Shqipëri, për sa kohë nuk kemi konfirmuar në Teams të kundër që është larguar, nuk mund të themi me siguri që është apo nuk është në Shqipëri. Kemi vetëm fjalën e avokatit që thotë se ndodhet në Shqipëri, por do ta shohim nëse vjen në komision orën 14. Vota në komision do të jetë një vot përcaktuese sepse Partia Socialiste do të tregojë vullnetin e saj politik nëse e dorëzon apo jo përpara drejtësisë Ahmetaj. Dhe pse pavarësisht se duhet që kjo të certifikohet edhe një seancë plenare ku të votohet nga shumica e deputetëve. Mirë, Siona, unë falenderoj shumë për gjithë raportimin tënd.